nuk janë këto më importante teknikalitete. Jo, po e vuresi standard. Duhet vendosë standard. Shikoj, ne nuk na bëjnë shtet teknikalitetet. Ne nuk bëjmë dot një polici të mirë, as një prokurori të mirë, as një administratë shtetërore të mirë, nëse nuk vjen në krye një klasë politike që nuk e ka mendjen për të vjedhur. Dakord. Më kupton? Ja. Dhe e ka mendjen për të bërë Shqipërinë. Pra, në 30 vjet kanë treguar të gjitha klasat politike, këto që kemi në tavë, që nuk e kanë mendjen për të bërë shtetin. E kanë mendjen për të mbush xhepat. Ky është problemi. Pra duhet një frym nga sipër, një frym nga sipër. Nëse fryma sipër e kryeministrit të vendit, e qeverisë tij, e me radhë është pozitive, frym pozitivisht, atëherë i gjithë shteti bëhet dhe raste në botë ka pas pafund.